Katekizmi i Kishës Katolike. Mësimi zyrtar i Kishës Katolike, redaktuar sipas Koncilit të Dytë Ekumenik të Vatikanit, botuar nga Konferenca i Peshkvënore e Shqipërisë. Kapitulli i 2. Hyi i del përpara njeriut. Me anë të arsyes natyrore, njeriu mund ta njohë hyin me siguri, duke u nisur nga veprat e tij. Por ekziston edhe një rend tjetër njohje tek i cili njeriu nuk mund të arrijë kurrësi me forcat e veta. Rendi i zbulesës hyjnore. Për hir të një vendimi krejtësisht të lirë, hyi i zbulohet dhe i dhurohet njeriut duke zbuluar misterin e vet, planin e vet të dashamirësisë së paracaktuar, që nga e gjitha mshimi në Krishtin, në dobi të të gjithë njerëzve, ai e zbulon plotësisht planin e vet, duke dërguar birin e vet të dashur, Zotin ton, Jezu Krishtin dhe Shpirtin Shejt. Neni i parë. Zbulesa e hyjit. Hyi zbulon planin e vet të dashamirësisë. I pëlqeu hyjit në mirësinë dhe urtinë e tij të zbulojë vetveten dhe ta shfaqë misterin e vullnetit të vet, nëpërmjet të cilit njerëzit, nëpër Krishtin, fjalën e mishëruar, dalin para Atit në Shpirtin Shejt dhe bëhen pjesëmarrës të natyrës hyjnore. Hyi që banon në dritën e paafrueshme. Letra e parë e Timoteut, kapitulli 6, rreshti 16. Do t'u apërcjell jetën e vet hyjnore njerëzve të krijuar lirish nga ai, për t'i birësuar në birin e tij të vetëm. Duke zbuluar vetveten, hyi do që t'i bëj njerëzit të aftë i përgjigjen, ta njohin dhe ta duan shumë më tepër nga sa do t'ishin të aftë ta bënin këtë nga vetja e tyre. Plani hyjnor i zbulesës realizohet njëkohësisht me ngjarje dhe fjalë që janë të lidhura ngushtë ndërmjet tyre. Dhe sqarojnë njëra tjetrën. Ai plan bashkëmbart një pedagogji hyjnore të posaçme. Hyi i përqohet gradualisht njeriu dhe e përgatit me etapa të ndryshme për të marrë zbulesën mbinatyrore të vetës së tij dhe që arrin kulmin në personin dhe në misionin e fjalës së mishëruar, Jezu Krishtin. Shën Ireneu nga Lioni flet më së njëherë për këtë pedagogji hyjnore, duke përdorur figurën e familjaritetit të ndërsjellë nëpërmjet hyjit dhe njeriut. Fjala hyjit vendosi banimin e vet në mes të njerëzve dhe u bë bir i njeriut, që njeriu të mësohej për ta kuptuar hyjin dhe hyi të mësohej për të vënë vend banimin e vet në njeriun sipas vullnetit të Atit. Etapa e zbulesës. Që nga fillimi, hyi bën që të njihet. Hyi, i cili krijon dhe i ruan të gjitha gjërat me anë të fjalës, u jep njerëzve një dëshmim të përhershëm të vetvetes nëpërmjet sendeve të krijuara prej tij. Veç kësaj, duke dashur të hap rrugën e shpëtimit qiellor, u ka dëftuar veten që në fillim para ardhësve tanë. I ka ftuar për një bashkim të thellë me veten e tij, duke i veshur me një shkëlqim hiri dhe drejtësie. Kjo zbulesë nuk është ndërprerë nga mëkati i prindërve tanë të parë. Në të vërtetë, pas rënies së tyre, me premtimin e shëlbimit, i ngriti përsëri në shpresën e shpëtimit dhe pati një kujdes të madh për gjininë njerëzore. Për t'u dhënë jetën e amshuar të gjithë atyre të cilët e kërkojnë shpëtimin, me këmbgulje në praktikimin e së mirës. Kur me padëgjesën e vet njeriu e humbi miqësinë tënde, ti nuk e lën nën sundimin e vdekjes. Shumë herë ka bërë beslidhje me njerëzit. Beslidhja me Noehin. Mbasi uniteti i gjinisë njerëzore u kthye nga mëkati, hyi kërkon para së gjithash të shpëtojë njerëzimin duke ndërhyrë në secilën nga pjesët e tij. Beslidhja me Noehin, pas përmbytjes së gjithësishme, shpreh fillimin e ekonomisë hyjnore ndaj kombëve ose njerëzve të mbledhur në grupe. Secili sipas gjuhës së vet dhe sipas barkut të vet,
në komsi të vetë. Libri Zanafillës, kapitulli 10, rreshti 5. Ky rend njëkohësisht kozmik, shoqëror dhe fetar i shumësisë së kombeve, ka për qëllim të vërë ca që krenarisën një njerëzimi të rënë, i cili duke u pajtuar me ligësi, do të dëshironte ta nderonte vetë unitetin e tij, sipas mënyrës së Babelit. Por për shkak të mëkatit, si politeizmi, ashtu edhe i dhujtaria kombit dhe e kreut të tij, përbën një kërcënim të vazhdueshëm qoroditje pagane për këtë ekonomi të përkohshme. Beslidhja me Noehin mbetët në fuqi gjatë gjithë kohës së kombeve, deri me shpalljen universale të Ungjillit. Bibla nderon disa figura të mëdha të kombeve, si Abelin e drejtë, mbretin prift, Melkizedekun, figurë e Krishtit, të drejtët, Noehin, Danielin e Jobin. Profecia e Ezikielit, kapitulli 14, rreshti 4. Shkrimi i Shejt na tregon me këtë se çfarë lartësie shenjtërie mund të arrijnë ata që jetojnë sipas beslidhjes së Noehit, duke pritur që Krishti, bijtë e hyj të shpërndar t'i bashkojnë në një. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 11, rreshti 52. Hyi zgjedh Abrahamin. Për të bashkuar të gjithë njerëzimin e shpërndar, Hyi zgjedh Abrahamin duke thirrur: "Dil prej vendit tënd dhe prej vëllazërisë sate, e prej shtëpisë së babës tënd." Libri Zanafillës, kapitulli 12, rreshti 1. Për ta bërë atë Abraham, do me thënë babë të shumë kombëve. Libri Zanafillës, kapitulli 17, rreshti 5. Në ty do të bekohen të gjitha fiset e tokës. Libri Zanafillës, kapitulli 12, rreshti 3. Populli me prejardhje nga Abrahami do t'jetë ruajtësi i premtimit të bërë patriarkëve populli zgjedhur, i thirrur për të përgatitur një ditë ribashkimin në unitetin e kishës të gjithë bijve të Hyit. Ky popull do të jetë rrënja mbi të cilën do të shartohen paganët e bërë besimtar. Patriarkët e profetët, si dhe figurat të tjera të beslidhjes së vjetër, janë nderuar dhe do të nderohen përherë si shetër në të gjitha traditat liturgjike të kishës. Hyi formon Izraelin si popull të vetin. Mbas patriarkëve, Hyi formon Izraelin si popull të vetin, duke e shpëtuar nga sklaveria e Egjiptit. Ai bën më të beslidhjen e Sinait dhe i jep nëpërmjet Mojsiut ligjin e vet, që ta njohë dhe t'i shërbej si të vetmit hyj të gjallë dhe të vërtet, atë i kujdesshëm e gjyqtar i drejtë, dhe të pres shpëtimtarin e premtuar. Izraeli është popull priftëror i Hyit, ai që mban emrin e Zotit. Libri i ligjit të përtrirë, kapitulli 28, rreshti 10. Është populli i atyre të cilëve më së pari u foli Zoti, Hyi ynë. Populli i vëllezërve më të mëdhenj në fenë e Abrahamit. Nëpërmjet profetëve, Hyi formon popullin e vet në shpresën e shpëtimit, në pritjen e një beslidhje të re dhe të amshuar, të caktuar për të gjithë njerëzit, që do t'jetë e shkruar në zemrat e tyre. Profetët kumtojnë një shëlbim rrendësor të popullit të Hyit, pastrimin nga të gjitha pabesitë e tij, një shpëtim që do të përfshijë të gjitha kombet. Këtë shpresë do ta bartin veçanërisht të varfrit dhe të përvujtërit e Zotit, gratë e shejta si Sara, Rebeka, Rakela, Mirjami, Debora, Ana, Judita dhe Estera. E kanë ruajtur të gjallë shpresën e shpëtimit të Izraelit. Shëmbullesa më e ndryshme e kësaj shprese është Maria. Krishti Jezus, ndërmjetës dhe plotësi e mbar zbulesës. Hyi i ka thënë të gjitha me fjalën e vet. Mbasi Hyi, herë mbas here dhe në mënyrë të ndryshme, në të kaluarën, u ka folur etërve me anë të profetëve, së fundmi në këto ditë na foli edhe neve me anë të Birit. Letra drejtuar Hebrenjeve,
Kapitulli 1, rreshti 1 dhe 2. Krishti, biri i hyjit, i bërë njeri, është fjala vetme e përsosur dhe përfundimtare e Atit, i cili thot çdo gjë në të, dhe nuk do të ketë fjalë tjetër veç asaj. Shëngjoni i kryqit në gjurmët e shumë të tjereve, e shpreh këtë në mënyrë të shkëlqyer kur kumton. Letra drejtuar Hebrenjeve, kapitulli 1, rreshti 1 dhe 2. Që nga qasti kur na dhuroi birin e vet, që është fjala e tij e vetme dhe përfundimtare, na ka thënë çdo gjë për një herësh në këtë fjalë të vetme, e nuk ka fjalë tjetër për të na thënë. Në fakt, ato që dikur a thoshte pjesërisht profetëve, e ka thënë tërësisht në birin e vet, duke na dhuruar kështu të tërën që është biri i vet. Prandaj, kushdo që do të kërkonte ta pyeste përsëri Zotin dhe t'i lypte vegime ose zbulesa, jo vetëm do të bënte një marrëzi, por do ta fyente hyin, sepse nuk e ngulit shikimin e tij vetëm te Krishti, por rri duke kërkuar gjëra të ndryshme ose të reja jashtë tij. Nuk do të ketë zbules tjetër. Ekonomia e krishterë, përderisa është beslidhje e re dhe përfundimtare, nuk do të kaloj kurrë dhe nuk duhet pritur asnjë zbulesë re publike para shfaqjes së lavdishme të Zotit tonë Jezu Krishtit. Megjithatë, edhe pse zbulesa është kryer, ajo nuk është zbulesë e shkoqitur. I përket fesë së krishterë që gjatë shekujve t'ja marrë gradualisht domethënien e plot. Gjatë shekujve ka pasur zbulesa të quajtura private, disa prej cilave janë njohur nga autoriteti i kishës. Sidoqoftë ato nuk i përkasin visarit të fesë. Funksioni i tyre nuk është që ta përmirësojnë ose ta plotësojnë zbulesën përfundimtare të Krishtit, por të ndihmojnë për të jetuar atë në mënyrë më të plotë në një epokë të caktuar historike. I drejtuar nga magjisteri i kishës, vështrimi i besimtarëve di të dallojë dhe të pranojë çka përbën në këto zbulesa një thirrje autentike e Krishtit ose e shenjtërve të tij drejtuar kishës. Feja krishterë nuk mund të pranojë zbulesa që pretendojnë të korrigjojnë ose të dalin përmbi zbulesën, përmbushja e secilës është Krishti. Këtu bëhet fjalë për disa religione jo të krishtera, ose për disa sekte të vona që mbështeten në zbulesa të tilla. Përmbledhje. Nga dashuria, hyi i është zbuluar dhe i është dhuruar njeriut. Ai me këtë u jep një përgjigje përfundimtare dhe të plot pyetjeve që shtron njeriu në lidhje me kuptimin dhe qëllimin e jetës së vet. Hyi i është zbuluar njeriu duke ia përcjell gradualisht misterin e vet nëpërmjet ngjarjeve dhe fjalëve. Përtej dëshmisë që jep për vetveten nëpërmjet gjërave të krijuara, hyi u është dëftuar prindërve tanë të parë. U ka folur atyre dhe pas rënjes, u ka premtuar shpëtimin dhe u ka ofruar beslidhjen e vet. Hyi ka lidhur me Noehin një beslidhje të amshuar nëpërmjet vetës dhe të gjitha qenjeve të gjalla. Ajo do të zgjasë aq sa do të zgjasë edhe bota. Hyi ka zgjedhur Abrahamin dhe ka bërë një beslidhje me të dhe pasardhësit e tij. Këtë ja bëri popullin e vet, të cilit i ka zbuluar ligjin e vet nëpërmjet Mojsiut dhe e ka përgatitur me anë të profetëve për të pranuar shpëtimin e caktuar për mbar njerëzimin. Hyi është zbuluar plotësisht duke dërguar birin e vet, në të cilin ka zënë vend beslidhja e tij përgjithmonë. Ai është fjala përfundimtare e Atit, kështu që pas tij nuk do të ketë më një zbulesë tjetër. Neni 2. Përqimi i zbulesës hyjnore. Vullneti i hyjit është që të shëlbohen të gjithë njerëzit dhe t'ja arrijë njohjes së vërtetë. Letra e parë drejtuar Timoteut, kapitulli 2, rreshti 4, domethënë të Jezu Krishtit. Prandaj është e nevojshme që Krishti të kumtohet të gjithë popujve dhe të gjithë njerëzve dhe në këtë mënyrë zbulesat e arrit deri në kufijtë e botës. Hyi me dashamirësinë më të madhe, vendosi që gjithçka që ai kishte zbuluar për shpëtimin e gjithë njerëzve, të mbetej përgjithmonë e paprekur dhe të përqohej të gjithë brezave.
Tradita apostolike. Krishti Zot, në të cilin gjen përmbushje gjithë zbulimi i hyjit të te i lartë, duke u dhënë apostujve dhurata urdhëroi atyre që ungjilli më parë i premtuar nëpërmjet profetëve dhe prej tij plotësuar dhe i shpallur gojarisht, prej tyre tu predikohi të gjithëve si burim i çdo të vërtete, shpotimtare dhe të çdo rregulle morale. Predikimi apostolik. Përqimi i ungjillit sipas urdhërit të Zotit është bërë në dy mënyra. Me gojë, nga apostujt të cilët nën predikimin e bërë gojarisht, me shembuj dhe me institucionet përquan atë që kishin marrë prej gojës së Krishtit, duke jetuar me të, dhe duke e parë të vepronte, dhe atë çfarë kishin mësuar prej sugjerimeve të Shpirtit Shejt. Me shkrim, nga ata apostuj dhe nga njerëzit e rrethit të tyre, të cilët nën frymëzimin e Shpirtit Shejt e shkruan porosin e shpëtimit. I vazhduar nëpërmjet pasardhësit apostolik. Me qëllim që ungjilli të ruhej gjithmonë i paprekur dhe i gjallë në kish, apostujt lanë si pasardhës të tyre i peshvit, duke u besuar atyre detyrën e vetë të magjisterit. Në fakt, predikimi apostolik që shprehet në mënyrë të veçantë në librat e frymëzuar, duhej të ruhej me një pasardhësi të pandërprerë deri në mbarim të kohëve. Kjo përquarje e gjallë e kryer në Shpirtin Shejt quhet traditë. Meqense dallohet nga shkrimi i Shejt, edhe pse lidhet ngushtë me të, nëpërmjet saj, kisha në doktrinën e vet, në jetën e vet dhe në kultin e vet, përjetson dhe u apërqon të gjithë brezave gjithçka që ajo është, gjithçka që ajo beson. Poimet e etërve të Shejt dëshmojnë praninë gjallëruese të kësaj tradite. Pasuritë së cilës janë të futura në praktikën dhe jetën e kishës që beson dhe që lutet. Me këtë mënyrë, ajo që ati ka komunikuar nga vetvetja nëpërmjet fjalës së vet në Shpirtin Shejt, mbetet e pranishme dhe vepruese në kishë. Hyi, i cili ka folur në të kaluarën, nuk rresh se foluri me nusën e birit të vet të zgjedhur, dhe me Shpirtin Shejt, nëpërmjet të cilit zëri i gjallë i ungjillit tingëllon në kishë dhe nëpërmjet saj në botë. I udhëheq besimtare drejt së vërtetës së plotë dhe në të ta bën që të banoj fjala e Krishtit me gjithë pasurinë e vet. Marrëdhëniet nëpërmjet traditës dhe shkrimit shejt. Një burim i përbashkët. Tradita e shejt dhe shkrimi i shejt janë të lidhura ngushtë dhe komunikojnë nëpërmjet tyre. Duke qenë se të dy zën fill nga i njëjti burim hyjnor, ata formojnë në një farë mënyre një gjë të vetme dhe priren drejt të njëjti qëllim. Si njëra, ashtu edhe tjetri e bëjnë të pranishme dhe frytdhënëse misterin e Krishtit në kish, i cili ka premtuar se do të qëndrojë me të vetët gjithmonë deri në të sosur të botës. Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 28, rreshti 20. Dy mënyra të ndryshme përqimi. Shkrimi i shejt është fjala e hyjit, pasi është shkruar nën frymëzimin e Shpirtit hyjnor. Tradita e shejtë përqon në mënyrë të plot fjalën e hyjit, e besuar prej Krishtit Zot dhe prej Shpirtit Shejt apostujve, pasardhësve të tyre, me qëllim që këta të ndriquar prej Shpirtit të së vërtetës, me predikimin e tyre ta ruajnë, ta paraqesin dhe ta përhapin mes një Krisht. Në këtë mënyrë, kisha, secilës i është besuar përqimi dhe interpretimi i zbulesës, e mbështet sigurinë e vet për të gjitha gjërat e zbuluara, jo vetëm në shkrimin shejt. Prandaj si njëra, ashtu edhe tjetri, duhet të pranohen dhe të nderohen me të njëjtën ndjenjë devotshmërie dhe nderimi. Tradita apostolike dhe traditat kishtare. Tradita për të cilën po flasim është ajo që vjen nga apostujt dhe përqon atë që ata kanë marrë nga mësimi dhe nga shembulli i Jezusit dhe atë që kanë mësuar nga Shpirti i Shejt. Në të vërtetë, brezi i pari të krishterëve nuk kishte ende një beslidhje të re të shkruar, dhe vetë beslidhja e re dëshmon procesin e traditës së gjallë.
Nga kjo duhet të dallohen tradita teologjike, disiplinore, liturgjike ose ato të devotshmërisë, që kanë lindur në rrjedhën e kohës në kishat vendore. Ato përbëjnë forma të veçanta përmes të cilave tradita e madhe shprehet në formë të përshtatshme për vende dhe epoka të ndryshme. Në dritën e traditës apostolike, këto tradita mund të ruhen, të modifikohen ose të braktisen në drejtimin e magjisterit të kishës. Interpretimi i visarit të fesë. Visari i fesë besuar kishës në tërësi. Visari i fesë, depositum fidei, i përmbajtur në traditën e shenjtë dhe në shkrimin shenjtë, i është besuar kishës në tërësi nga apostujt. Në lidhje të ngushtë me të, mbar populli i shenjtë i bashkuar rreth barinjve të vet, do të qëndrojë përherë në mësimin e apostujve dhe në bashkimin vllazëror, në thyerjen e bukës dhe në urat, në mënyrë që duke mbajtur zbatuar dhe shpallur besimin e përquar, të krijohet një unitet shpirtëror i veçantë nëpërmjet i peshqvive dhe besimtarve. Magjisteri i kishës. Detyra për të interpretuar në mënyrë autentike fjalën e hyjit të shkruar ose të përquar, i është besuar vetëm magjisterit të gjallë të kishës, autoriteti i secilës ushtrohet në emër të Jezu Krishtit, domethënë i peshqvive në bashkim me pasardhësin e Pjetrit, i peshqvin e Romës. Megjithatë, ky magjister nuk qëndron përmbi fjalën e hyjit, por i shërben asaj, duke mësuar vetëm atë që është përquar më parë. Meqense me mandat hyjnor dhe mendimin e shpirtit shenjtë, devotshmërisht e dëgjon, shenjtërisht e ruan dhe besnikrisht e paraqet atë, dhe prej këtij visari të vetëm të fesë, merr gjithçka që propozon për ta besuar si të zbuluar nga hyji. Besimtarët duke kujtuar fjalën e Krishtit thën apostujve të vet, kush dëgjon ju, dëgjon mua, Luka Ungjilltar, kapitulli 10, rreshti 16, i pranojnë me butësi mësimet dhe udhëzimet që në forma të ndryshme u jepën nga barinjt. Dogmat e fesë. Magjisteri i kishës shërbehet me plotësinë autoriteti që i vjen nga Krishti, kur përcakton ndonjë dogmë, domethënë kur në një formë që detyron popullin e krishterë për një aderim të pakthyeshëm të fesë. Cakton të vërteta që i përmban zbulesa hyjnore, ose edhe kur përcakton në mënyrë përfundimtare të vërteta që lidhen domosdoshmërisht me to. Nëpërmjet dogmave dhe jetës sonë shpirtërore kanë një lidhje organike. Dogmat janë dritë në rrugën e besimit tonë, që ndriqojnë dhe e bëjnë të sigurt atë. Nga ana tjetër, nëse jeta jonë është e drejtë, intelekti ynë dhe zemra jonë do t'jenë të hapura për të pranuar dritën e dogmave të fesë. Lidhjet e ndërsjella dhe koherenca e dogmave mund të gjenden në kompleksin e zbulesës së misterit të Krishtit. Duhet të kujtohet se ekziston një rend apo hierarki në të vërtetat e doktrinës katolike. Për arsye se lidhja e tyre me themelin e fesë krishterë është e ndryshme. Vështrimi mbinatyror i fesë. Të gjithë besimtarët janë pjesëmarrës në kuptimin dhe në përqimin e së vërtetës së zbuluar. Ata kanë marrë lyerjen e shpirtit shenjtë që u mëson atyre çdo gjë dhe i drejton ta njohin tërë të vërtetën. Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 16, rreshti 13. Tërësia besimtarve nuk mund të gabojë kur beson dhe këtë cilësi të veçantë tregon me vështrimin mbinatyror të fesë, së mbar popullit, kur prej i peshqvive deri te besimtarët e fundit laik, shpreh pëlqimin e vet universal në materjen e fesë dhe moralit. Në të vërtetë, nga i vështrim feje që nxitet dhe mbahet prej shpirtit të së vërtetës dhe nën udhëheqjen e magjisterit të shenjtë, populli i hyjit bashkohet në mënyrë të padështueshme me fenë përquar shenjtërve një herë për gjithmonë, me gjykimin e drejtë depërton në të më thellë dhe zbaton në jetë në mënyrë më të plotë. Rritja në kuptimin e fesë. Fal ndihmës së shpirtit shenjtë, kuptimi i saj realiteteve aq edhe i fjalëve të visarit të fesë,
mund të përparoj më tej në jetën e kishës. Me anë të reflektimit dhe të studimit nga besimtarët të cilët i meditojnë në zemrën e tyre, në mënyrë të veçantë hulumtime teologjike, vazhdojnë rrugën e njohjes së thellë të së vërtetës së zbuluar. Me njohjen e thellë të gjërave shpirtërore që besimtarët i provojnë, divina eloquia cum legente crescunt, fjalët hynore rritën së bashku me ata që i lexojnë. Me predikimin e atyre të cilët nga pasardhësit i peshgvor kanë marrë një karizëm të sigurt për të vërtetën. Është e qartë, pra, se tradita e shejtë, shkrimi i shenjtë dhe magjisteri i kishës, në sajë të një vendimi teje të urtë të hyjit, janë mes tyre kaq shumë të lidhura dhe të bashkuara, saqë nuk mund të qëndrojnë në mënyrë të pavarur, dhe të gjithë së bashku secili, sipas mënyrës së vet, nën veprimin e të vetmit shpirt shejt, kontribojnë në mënyrë të efektshme për shpëtimin e shpirtrave. Përmbledhje. Atë që Krishti u ka besuar apostujve, këtë ua kanë përquar me predikim ose me shkrim nën frymëzimin e shpirtit shejt, të gjitha breznive deri në kthimin e lavdishëm të Krishtit. Tradita e shejt dhe shkrimi i shejt përbëjnë një visar të vetëm të shejtë të fjalës së hyjit, në të cilën, si një pasqyrë, kisha shtektare sodit hyjin, burimin e të gjitha pasurive të saj. Kisha, në doktrinën, në jetën dhe në kultin e saj, përjetson dhe u apërqon të gjitha breznive çdo gjë që ajo vetë është, çdo gjë që ajo beson. I gjithë populli i hyjit në sajë të vështrimit të tij mbi natyror të fesë, nuk pushon se pranuar i dhuratën e zbulesës hyjnore, dëpërton të përherë e më thellë dhe jeton gjithnjë e më plotësisht. Detyra për të interpretuar në mënyrë autentike fjalën e hyjit i është besuar vetëm magjisterit të kishës, papës dhe i peshgvive në bashkim me të. Neni 3, shkrimi i shejtë. Krishti, fjala e vetme e shkrimit shejtë. Në dënimin dhe mirësinë vet, hyi për t'ju zbuluar njerëzve u flet atyre me fjalë njerëzore. Në të vërtetë, fjala e hyjit, të shprehura me gjuhët njerëzore, janë bërë të ngjashme me të folurën e njeriut, ashtu si fjala e Atit të amshuar. Pasi mori mbi vete dobësitë e natyrës njerëzore, u bë ngjashme me njerëzit. Hyi, përmes të gjitha fjalëve të shkrimit shejt, nuk thot vetë se një fjalë, fjalën e tij të vetme, në të cilën shpreh vetveten tërësisht. Kujtohuni se biseda e hyjit që zhvillohet në gjithë shkrimin shejt është një vetme dhe një vetme është fjala që jehon në gojën e gjithë shkrimtarëve të shejt, e cila, duke qenë në fillim hy në hyjin, nuk nje rokjezim sepse qëndron jashtë kohës. Për këtë arsye, kisha ka nderuar gjithmonë shkrimet hyjnore siç nderon vetë korpin e Zotit. Ajo nuk pushon se paraqitur i besimtarëve bukën e jetës, të marrë nga tryeza e fjalës së hyjit dhe e korpit të Krishtit. Në shkrimin shejt, kisha gjen pa pushim ushqimin dhe forcën e vet. Në të vërtetë, nëpërmjet shkrimit hyjnor ajo nuk pranon vetëm një fjalë njerëzore, por ato që është në të vërtetë fjalë e hyjit. Një mend, në librat e shejt, Ati që është në qiell u afrohet më shumë dashamirësi bijve të vet dhe e hyn në bisedë me ta. Frymëzimi dhe e vërteta e shkrimit shejt. Hyi është autori i shkrimit shejt. Gjërat e zbuluara në rrugët hyjnore që i përmban dhe i paraqet shkrimi shejt në librat e vet, që e dorëzuar nën frymëzimin e shpirtit shejt. Shenjtja nën Akish. Sipas fesë apostolike, i mban të shenjtë dhe kanonik të gjithë librat, si ata të beslidhjes së vjetër, ashtu edhe ata të beslidhjes së re. Me të gjithë pjesët e tyre, sepse të shkruara nën frymëzimin e shpirtit shejt kanë hyrën si autor dhe si të tillë janë dorëzuar kishës. Hy ka frymëzuar autorët njerëzor të librave të shejt për të hartuar librat e shejt. Hy zgjodhi disa njerëz me të cilët u shërbye ndërsa ata ishin në zotrim të aftësive dhe zotësive të tyre, me qëllim që duke vepruar vetë ai në ta dhe nëpërmjet tyre të shkruanin si autor të vërtetë të gjitha
dhe vetëm ato gjëra që ai donte. Librat e frymzuar mësojnë të vërtetën. Pra me qenë se çdo gjë që pohojnë autorët e frymzuar ose hagiografët duhet mbajtur si e pohuar nga shpirti i shenjtë, përpasoj duhet shpallur si librat e shkrimit shenjtë mësojnë në mënyrë të palëkundur, me besnikëri dhe pa gabime të vërtetën që hyj deshi të dorëzohej në librat e shenjtë për shpëtimin ton. Megjithatë, feja krishtere nuk është një religjion i librit. Krishtrimi është religioni i fjalës së hyjit, jo një fjalë të shkruar dhe të heshtur, por e fjalës së mishëruar dhe të gjallë. Që fjalët e librave të shenjtë mos mbeten fjalë pa jetë, është e nevojshme që Krishti, fjala e amshuar e hyjit të gjallë nëpërmjet shpirtit të shenjtë, të na zbulojë domethënien e tyre në mënyrë që t'i kuptojmë shkrimet. Shpirti i shenjtë, interpretues i shkrimit. Në shkrimin shenjtë, hyji flet njeriu sipas mënyrës njerëzore. Prandaj, për një interpretim të drejtë të shkrimit, duhet kërkuar me vëmendje çfarë kanë dashur të pohojnë me të vërtetë hagiografët dhe çfarë i ka pëlqyer hyjit të tregojnë nëpërmjet fjalëve të tyre. Për të kuptuar qëllimin e autorëve të shenjtë, duhen pasur parasysh kushtet e kohës kur kanë jetuar dhe të kulturës së tyre, gjinit letrare që përdoreshin atëherë, mënyrat e të kuptuarit të gjërave, të shprehurit dhe të treguarit që ishin të zakonshme në epokën e tyre. Duhet ditur se e vërteta paraqitet dhe shprehet në mënyrë të ndryshme në tekstet historike, profetike ose poetike, apo në lloje të tjera shprehjeje. Por duke qenë shkrimi i shenjtë i frymzuar, ka një parim tjetër për interpretim të drejtë, jo më pak të rëndësishëm se i mëparshmi, pa të cilën shkrimi do të mbetej tek si vdekur. Shkrimi i shenjtë duhet lexuar dhe interpretuar me ndihmën e vetë shpirtit, nëpërmjet të cilit është shkruar. Koncili i dytë i Vatikanit përcakton 3 kritere për interpretimin e shkrimit, në përputhje me shpirtin që e ka frymzuar. T'i kushtohet një vëmendje e madhe përmbajtjes dhe unitetit të krejtë shkrimit. Në të vërtetë, sa do të ndryshëm që janë librat që e përbëjnë, shkrimi është një, fal unitetit të planit të hyjit, në të cilin Jezu Krishti është qendra dhe zemra e hapur pas pashkës së vet. Përmes zemrës së Krishtit kuptohet shkrimi i shenjtë i cili zbulon pikërisht zemrën e Krishtit. Kjo zemër ishte e mbyllur para mundimeve, sepse shkrimi ishte i errët. Por shkrimi është hapur pas mundimeve, në mënyrë që ata të cilët e kuptojnë tashme, të shohin dhe të dallojnë si duhen interpretuar profecitë. Të lexohet shkrimi në traditën e gjallë të mbarkishës, sipas një thënie të etërve, Sacra Scriptura principalius est in cordo ecclesiae cum in materialibus instrumenti scripta, shkrimi i shenjtë është i shkruar në zemër të kishës, më parë se në mjetet materiale. Në fakt, kisha mban në traditën e vet kujtesën e gjallë të fjalës së hyjit, dhe vetë shpirti i shenjtë ia jep interpretimin atij sipas vështrimit shpirtëror. Secundum spiritualem sensum quem spiritus donat ecclesia, sipas vështrimit shpirtëror që shpirti i dhuron kishës. Të tregohet kujdes ndaj analogjisë së fesë. Me analogji të fesë, kuptojmë koherencën e të vërtetave të fesë, ndërmjet tyre dhe tërësinë e planit të zbulesës. Kuptimet e shkrimit. Sipas një tradite të vjetër mund të dallohen 2 kuptimet e shkrimit, kuptimi i fjalë për fjalshëm dhe kuptimi shpirtëror, ku ky i fundit është i ndarë në kuptimin alegorik, moral dhe anagogjik. Përkimi i plot i 4 kuptimeve i siguron të gjithë pasurinë e vetë leximit të gjallë të shkrimit brenda kishës. Kuptimi i fjalë për fjalshëm është ai domethënies që kanë fjalët e shkrimit dhe që nxirret nëpërmjet egzegezës që ndjek rregullat e interpretimit të drejtë. Omnes sacrae scripturae sensus fundentur super unum silicet literalem. Të gjitha kuptimet e shkrimit shenjtë mbështeten mbi kuptimin e fjalë për fjalshëm. Kuptimi shpirtëror, në sajt e unitetit të planit të hyjit, jo vetëm teksti i shkrimit, por edhe realitetet dhe ngjarjet për të cilat flet ai mund të jenë të shenja. Kuptimi alegorik,
Ngjarjet mund të arrijnë t'i kuptojmë më thellë nëse e pranojmë kuptimin e tyre në Krishtin. Kështu kalimi i detit të kuq është një shenjë e fitores së Krishtit, kësaj edhe e pagëzimit. Kuptimi moral. Ngjarjet e treguara në shkrim mund të na çojnë të veprojnë me drejtësi. Ato janë shkruar për mësimin ton. Letra e parë e Korintasve, kapitulli 10, rreshti 11. Kuptimi anagogjik. Disa realitete dhe disa ngjarje mund t'i shohim në domethënien e tyre të amshuar, që na drejton ka adheujnë. Kështu, kisha mbi tokë është shenjë e Jerusalemit qiellor. Domethënia e 4 kuptimeve përmlidhet mirë në një dyvargësh mesjetar. Shkronja të mëson faktet, alegoria të mëson çfarë të besosh, kuptimi moral çfarë të bësh dhe anagogjia ku të prirësh. Është detyrë e egzegjetëve që t'japin kontributin e tyre sipas këtyre rregullave për një kuptim dhe paraqitje më të thellë të domethënies së shkrimit shenjtë, me qëllim që me studime në një farë mënyre përgatitore të piqet më tej gjykimi i kishës. Në fakt, e gjithë kjo ka të bëjë me mënyrën e interpretimit të shkrimit, i nënshtrohet në fund gjykimit të kishës, e cila përmbush mandatin dhe shërbesën hyjnore të ruajtjes dhe të interpretimit të fjalës së tij. Nuk do t'i besoja ungjillit, po të mos më shtynte autoriteti i kishës katolike. Kanoni i shkrimeve. Tradita apostolike e ka bërë kishën të dallojë cilat shkrime duhet të përfshihen në listën e librave të shenjtë. Kjo listë e plot quhet kanon i shkrimeve. Beslidhja vjetër përfshin 46 libra, 45 nëse Jeremia dhe Vajtimet quhen si një tekst i vetëm, ndërsa Beslidhja e re 27. Ato janë Zanafilla, Dalja, Levitiku, Numrat, Ligji i Përtrir, Jozuehu, Gjyqtarët, Ruta, 2 librat e Samuelit, 2 librat e mbretërve, 2 librat e kronikave, Ezra dhe Nehemia, Tobia, Judita, Estera, 2 librat e Makabeve, Jobi, Psalmet, Fjalët e urta, Kishtari, Kënga e këngëve, Libri i urtisë, Siracidi, Isaia, Jeremia, Vajtimet, Baruku, Ezekieli, Danieli, Ozeja, Joeli, Amosi, Abdia, Jona, Mikea, Nahumi, Habakuku, Sofonia, Agjeu, Zakaria, Malakia, për Beslidhjen e vjetër. Ungjit sipas Mateut, Markut, Lukës e Gjonit, veprat e apostujve, letrat e Shënpalit drejtuar romakëve, e para dhe e dyta e korintianëve, galatasëve, efesianëve, filipianëve, kolosianëve, e para dhe e dyta selanikasëve, e para dhe e dyta Timoteut, Titit, Filemontit, letra drejtuar hebrejnve, letra Jakobit, letra e parë dhe e dyta e Pjetrit, 3 letrat e Gjonit, letra e Judës dhe zbulesa për Beslidhjen e re. Beslidhja vjetër. Beslidhja vjetër është një pjesë e papërjashtueshme e shkrimit shenjtë. Librat e saj janë hyjnisht të frymëzuar dhe ruajnë një vlerë të përhershme, duke qenë se Beslidhja vjetër nuk është shfuqizuar asnjëherë. Në të vërtetë, ekonomia e Beslidhjes së vjetër kishte për qëllim kryesisht të përgatiste ardhjen e Krishtit shpëtimtar të gjithësisë. Librat e Beslidhjes së vjetër, megjithëse përmbajnë edhe gjëra të papërsosura të përkohshme, janë një dëshmi e të gjithë pedagogjisë hyjnore së dashurisë shpëtimtare të hyjit. Ata shprehin ndjenjen e gjallë për hyjin, një urtje e shëndosh për jetën e njeriut dhe thesare të mrekullueshme lutjesh. Në fund në të fshihet misteri i shpëtimit ton. Të krishterët nderojnë Beslidhjen e vjetër si fjalën e vërtetë të hyjit. Kisha gjithmonë e ka hedhur poshtë me ngulmiden e refuzimit të Beslidhjes së vjetër, nën pretekstin se Beslidhja e re e paska shfuqizuar atë. Beslidhja e re. Fjala hyjit, që është fuqi hyjnore për shpëtimin e cilit do që beson, paraqitet dhe e tregon fuqinë e vet në mënyrë të spikatur me shkrimet e Beslidhjes së re.
Këto shkrime na dorëzojnë të vërtetën përfundimtare të zbulesës hyjnore. Objekti i tyre qendror është Jezu Krishti, biri i hyjit i mishëruar. Veprat e tij, mësimet e tij, mundimet e tij dhe lavdrimet e tij, po ashtu edhe fillimet e kishës së tij në veprimin e Shpirtit Shenjtë. Ungjit janë zemra e të gjitha shkrimeve, duke qenë se janë dëshmia kryesore në lidhje me jetën dhe doktrinën e fjalës së mishëruar, shpëtimtarit tonë. Në formimin e ungjijve mund të dallohen 3 etapa: jeta dhe mësimi i Jezusit. Kisha është e bindur në mënyrë të palëkundur se 4 ungjijt për cilët pohon pa ngurrim historicitetin e tyre, përcjellin me besnikëri ato që Jezusi, biri i hyjit, gjatë jetës së tij në mes të njerëzve, më të vërtet i bëri dhe u mësoi njerëzve për shpëtimin e tyre të amshuar deri në ditën kur u ngjit në qiell. Tradita gojore. Pastaj apostujt, pas ngjitjes në qiell të Zotit ton, u apërquan dëgjuesve të tyre ato që ai kishte thënë e kishte bërë. Me atë njohje të plotë që ata të mësuar nga ngjarjet e lavdishme të Krishtit dhe ndriquar nga drita e shpirtit të së vërtetës e zotronin. Ungjit e shkruar, autorët e shenjtë i shkruan 4 ungjit, duke zgjedhur disa nga shumë gjëra të transmetuara me gojë ose me shkrim, duke hartuar një përmbledhje të tjerave ose duke i shpjeguar në kujdes ndaj situatave të kishave, duke ruajtur në fund karakterin e predikimit, por gjithnjë në mënyrë të atill që të referonin mbi Jezusin, gjëra të vërteta dhe të sinqerta. Ungjilli 4 formësh zë një vend të veçantë brenda kishës. Këtë e dëshmon derimi i madh që tregon për të liturgjia dhe tërheqja pa shembull që ka ushtruar në çdo kohë të shenjtërit. Nuk ka doktrinë që të jetë më e mirë, më e çmueshme dhe më e shkëlqyer se teksti i Ungjillit. Shmoni dhe ruani në zemër ato që Krishti, Zoti dhe mësuesi ynë, ka mësuar me fjalët e veta dhe ka realizuar me veprat e veta. Gjatë lutjeve të mia ndalëm veçanërisht tek Ungjilli, aty gjej atë për cilën ka nevojë shpirti im i shkret. Aty zbuloj për herë dritë të reja, domethënie të fshehta dhe të mistershme. Uniteti i beslidhjes së vjetër dhe asaj të re. Kisha që në kohët apostolike e pastaj vazhdimisht në traditën e vet, ka nxjerrë në pa unitetin e planit hyjnor në 2 beslidhjet, fal tipologjisë. Me anë të kësaj, në veprat e hyjit në beslidhjen e vjetër dallohen disa shëmbëllesa të hershuara të asaj që hyi në plotësinë e kohëve, ka kryer në personin e birit të tij të mishëruar. Prandaj të krishterët e lexojnë beslidhjen e vjetër në dritën e Krishtit të vdekur dhe të ngjallur. Leximi tipologjik zbulon përmbajtjen e pashtershme të beslidhjes së vjetër. Mirë, po kjo nuk duhet të na bëjë të harrojmë se ajo ruan vlerën e vetë të mirëfillt të zbulesës që vetë Zoti ynë e ka ripohuar. Për këtë arsye, edhe beslidhja e re duhet të lexohet në dritën e të vjetrës. Katekeze krishtere kohëve të para i drejtohet vazhdimisht asaj. Sipas një thënie të vjetër, beslidhja e re fshihet në të vjetrën, ndërsa e vjetra zbulohet në të ren. Tipologjia shpreh dinamizmin ka përmbushja e planit hyjnor. Kur hyj të jetë gjithçka në të gjithë. Letra e parë drejtuar Korintasve, kapitulli 15, rreshti 28. Edhe thirrja e patriarkëve dhe dalja nga Egjipti, për shembull, nuk e humbasin vlerën e mirëfillt që kanë në planin hyjnor, për faktin se janë njëkohësisht etapë e ndërmjetme. Shkrimi i shenjtë në jetën e kishës. Fjala e hyjit ka brenda vetës kaq efektshmëri dhe fuqi, sa të jetë mbështetje dhe energji për kishën, dhe përbit e kishës qendrese e fesë, ushqimi i shpirtit, burimi i pastër dhe i përhershëm i jetës shpirtërore. Është nevojshme që besimtarët të kenë qasje të gjerë në shkrimin e shenjtë. Studimi i shkrimit të shenjtë duhet të jetë pra si shpirt i teologjisë së shenjtë. Edhe shërbesa e fjalës, domethënë predikimi i baritor, katekeza dhe i gjithë mësimi i krishterë, në cilën homilia liturgjike duhet të zërnë një vend të privilegjuar, ushqehet shëndetshëm dhe përforcohet në mënyrë të shenjtë me fjalën e shkrimit. Kisha i nxit me forcë dhe këmbgulje të gjithë besimtarët, që të mësojnë njohjen e Krishtit. Letra e drejtuar Filipianëve, kapitulli 3, rreshti 8. Me leximin e shpesh të shkrimeve hyjnore, mosnjohja e shkrimeve në të vërtetë është mosnjohje e Krishtit, shën Jeronimi.
Përmbledhje. I gjithë shkrimi hyjnor është një libër i vetëm dhe ky libër i vetëm është Krishti. Në të vërtetë, i gjithë shkrimi hyjnor flet për Krishtin dhe në të gjen përmbushje. Shkrimet e shenjta përmbajnë fjalën e hyjit dhe duke qenë se janë të frymëzuara, janë më të vërtet fjala e hyjit. Hyji është autori i shkrimit shenjtë. Në kuptimin që frymëzon autorët e tij njerëzor, ai vepron në ta dhe nëpërmjet tyre. Në këtë mënyrë na jep sigurinë që shkrimet e tyre mësojnë pa gabime të vërtetën shpëtimtare. Interpretimi i shkrimeve të frymëzuara duhet të tregojë më së pari vëmendje për atë që hyi nëpërmjet autorëve të shenjtë, do që të zbulojë për shpëtimin ton. Ajo që është vepër e shenjtë nuk kuptohet plotësisht vetëm nën veprimin e shpirtit. Kisha i pranon dhe i nderon si të frymëzuar 46 librat e beslidhjes së vjetër dhe 27 librat e beslidhjes së re. 4 ungjit zën një vend qendror, sepse Jezu Krishti është qendra e tyre. Nga uniteti i planit të hyjit dhe nga zbulesa e tij buron uniteti i dy beslidhjeve. Beslidhja e vjetër përgatit të ren, ndërsa e reja përmbush të vjetrën. Të dyja ndriqohen në mënyrë të ndërsjellë dhe të dyja janë fjalë e vërtetë të hyjit. Kisha ka treguar kurdoherë nderim të madh për shkrimet hyjnore, siç ka bërë për vete korpin e Zotit ton. Në të dy realitetet, e gjithë jeta e krishterë gjen ushimin e vet dhe rregullin e vet. Fjala jote është dritës për këmbët e mia, dritë për udhët e mia. Libri i Psalmave, kapitulli 119, rreshti 105.